Nuk mund të presim marrëdhënie pas të dy. Nuk mund se ato dunet. Ka probleme të ilaçit. Kam nevojë, thaj, se jam super edhe në fizioterapist. Kam nevojë dhe ti nuk mund, ti ke 7 vjet në punë. Po se ke nevojë, tha, unë edhe të bëj këtu, tha. Ajo kishe një vit, kishe 2 vit që edhe këtë po. Më futesh në banjë, unë deti një orë në banjë, shkruan dhe mesazh. Dhe prapë nuk e pranoj që të jem bashkë me të për atë fëmijëve. Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në këtë video. Jeni live me Odetën. Ditën e sotme me live-in tim ne do udhëtojmë në Greqi, do të jemi në Agrinjo. Do të lidhemi me një zotëri, me një 43 vjeçar nga Berati, i cili ka shumë vite që ka emigruar dhe jeton në Greqi prej 20 vitesh, dhe është babai i dy fëmijëve. Luani ka probleme me bashkëshorten, me gruan, me nënën e dy fëmijëve, e cila përpara një muaji e ka dëbuar nga shtëpia. Por çfarë ka ndodhur në jetën bashkëshortore dhe pse nëna e dy fëmijëve pas 21 viteve martesë vendos të dëbojë bashkëshortin, do të jetë Luani që do na i tregojë të gjithë këtë histori, kështu që hap dritaren dhe e ftoj menjëherë 43 vjeçarin. Luan, përshëndetje nga Tirana. Përshëndetje. Më ke shkruajtur në faqen time të Instagramit se keni një problem. Çfarë problemi keni? Kam patë problem me gruan, ka shumë probleme me. Në zori në shtëpi, ja. E këtu më kanë dhënë probleme. Tani ajo është 43 vjeçe, më ndau ka gjithë një tjetër. Të më bëj jam me dializë, kam 9 vjet jam me dializë. O, më vjen ka shumë keq. Por të divorcoj për çfarë? Për arsye se nuk mund të do tonë dhe kam të gjetur një tjetër. Të ka tradhtuar me një tjetër? Po. Ju aktualisht ku jetoni? Tani jam në Agrinjë, jam te vllai, po rri te vllai, më bana kam një muaj që kam ikur në rri te vllai. I dashur Luan. Po. Ju sa vite martesë kishit? Kemi 21 vite martesë. 21 vite martesë? Kam dy fëmijë. Dhe më vjen shumë keq që të pas ka ndodhur kjo situatë, sinqerisht. Unë jam shumë në jetë shumë të vështirë, kam që atë një pension 400 euro, ma nuk e di si sa të them nuk më le të rri prapë bashkë. Sa po bën që të ka dëbuar gruaja nga shtëpia? Po bëj një muaj e gjysmë. Por çfarë ndodhi? Çfarë ndodhi atë ditë? Ndodhi atë ditë se e kapa, nuk do të shkruaj mesazh, nuk e di. Ajo kishe një vit, kishe 2 vjet që edhe këtë po. Ishte lidhur me një shtetas grek? Jo, shqiptar është. A, shqiptar. Dhe prapë nuk e pranoj që të jem bashkë me të për atë fëmijëve. Ai tani ka shumë nerva, dhe propozit se ka gjë edhe sëmundje, po pas 2 javë në spital në patër psikiatri. Kush, gruaja? Ha. Por është dhe me është dhe me probleme. Kaloi një fazë shumë të keqe. Por fëmijët sa vjeç i ke, Luan? Që pas 19, djali është 15. Por fëmijët çfarë kanë thënë, si kanë reaguar në këtë situatë? Ka shërrina, ne kanë psikologjika vetë janë të shumë të mërzitur, këtë mund ata, vetëm të pas kam këtë të përdicoj. Por, të lutem, përpara një muaj që gruaja ju dëboi nga shtëpia, mund të më tregosh çfarë ndodhi atë ditë? Atë ditë ndodhi se ishim kështu, isha me një koncert deri në orën 3 të natës dhe erdha në shtëpi. Atëherë kuptova, kjo më futesh në banjë, unë deti një orë në banjë, shkruan dhe mesazh. Unë nuk e prisja atë se do bësh kjo, se kam për 21 vjet, nuk e pandeh. Pastaj e kapëm, duke folur, duke shkruar mesazh. E çova në krevat të flinte në gjumë, u ngrita një herë dhe të bëja dializë, nuk e gjeja në krevat. Ishte futur në tetë tavolinë, shkruante mesazh. Dhe i them vajzës të pasaj, babi të keqi tash më shiko mamin, se mami tash më duket se kaloi prapë atë fazës. U ngrit çupa, i vetëm në banjë me zor i merr telefonin, dhe filloi qau ajo, futën në dhomë të vetë të qatë, dhe çupa lexoi mesazhet të gjitha, e kishte shkruar vetë djali. Dhe pastaj kur doli çupa më tha më babi, tha, Më vjen zor të them, tha, ato janë ca mesazhe që nuk mund të lexoj tani të gjithë. E atëherë kujtova lehtë i që patu, tha, se kuptova që mesazhe. Atëherë ajo nuk ka pasur probleme të shëndetit mendor. Ka qenë duke folur me të dashurin. Po. Ajo më bë, ajo më dhe më tani nga kodra, e bëra kastile dhe nuk kam të tasu, përse e bëra kastile që të shmang që aty edhe që të bëjë të shpejt. Po si bëra kastile të së kush kjo është të gjithë mesazhet, si ka mundësi të jetë kastile kjo? Unë nuk e kam, unë kam thjesht sot. Por çfarë ndodhi më pas? Pasi vajza i zbuloi mesazhet dhe tregoi ty, si ajo të dëboi nga shtëpia? Më tregoi mua dhe pastaj morëm të vëlla, se vëllai rri në Itali. Kunati, ish kunati. Ja tregoi da, kunati. Kështu daja tha se tha mami nuk është i rrezik. I tha ai e mori pastaj e çua atë buzën dhe i tha unë kam një të dashur tha. Dhe Luanin nuk kam në ndjenja për të, nuk e dua më. Po si kam, ai çuni tha ka bërë tatuazh tha, në krah tha emrin tim tha më do shumë. Atje lujta mend se nuk mund se do të më copë si atë. Pra, momenti që ti dëgjove që ajo po fliste me vëllain dhe i tha që nuk e dua më Luanin dhe dua një tjetër person, kanë qenë momente të vështira, besoj. Shumë të vështira dhe çdo gjë që i thot, më vete kodra me, nuk i thot të vërtetë atë vetë të gjitha. Për çdo gjë një gjë më të vogël më vete gjithmonë kodra. Nuk i tregon të vërtetën që ka bërë shumë gabime tash. Se këto e gabime të fish që ka bërë kjo. Po si e mësove ti që ajo kishte një vit që shkruante me këtë person? Nuk e dija, unë tani e mësove. Si e mësove? Ajo e mësova më mbrapa unë të, si kjo ka një tezë në Florido. Po? Mora tezën në telefon, kërkoj tim tash se besa ju dhe nuk është e rrezik. Mund të vish. Erdhi tezja që na Porito, në moment erdhi dhe mamaja ime që nga Shqipëria të po, u mblodhën të dyja. Dhe i tregoj të vërtetën. Unë të sëmundje tha nuk e kam të Luanë, tha. E pata në një tjetër për prada, tha, që më tha që vit më marrë, tha, në gjellë nuk u morë. Ajo lujta, tha. Unë s'e dija fare të muhabet. Tani e mësova. Kisha 21 vjet të plevat me rreth, nuk e dija si më muhabet të të. Por çfarë ndodhi Luan? Ishe ti që u largove nga shtëpia apo ajo? Po të se ik, të durova ato në shtëpi, nuk e duroja dot, se fliste në sytë tim, më më të e të Ishte shumë shumë gjere. Unë nuk i duroja dot me. Por edhe ai problemi më erdhi sa peshe një diçka të keqe po mirë pas po iki vetës, unë pesë në klasi e keqe. Dhe ikën. Por si, ajo fliste hapur në sytë e tu me... Fliste hapur sytë tim. Edhe përpara fëmijëve? Dhe përpara fëmijëve, ja bën fëmijët me stres, djali vogël nuk më ikën në shkollë. Po bëj një muaj, dy të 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 në shkollë se ka stres. Ti vendose të largoheshe kur zbulove tradhtinë dhe mbi të gjitha ajo të ka thënë që nuk të dua më. Po. Dhe pra dhe tani e përres, mendoj se shumë të pasështrohet të rregullohet për atë të fëmijëve. Çfarë të tha? E thash, e e sqarova dhe thash, ik shiko veç ato duhet të thonë vetëm me fëmijët mos më nda. Por ti me fëmijët je ndarë? Ke kontakte me fëmijët? Po vi i takoj fëmijët, po me zor vjetën, se nuk më lë brenda. Jo, e qartë, brenda në shtëpia nuk të lë, por ti fëmijët i takon jashtë, se janë të rritur. I takoj, po si, më duhen, nuk më lë. Por fëmijët, vajza, çfarë thotë për nënën? Se ndoshta Luan ka probleme të shëndetit mendor dhe i bën këto gjëra pa menduar mirë. Nuk e di dhe mund të jetë dhe ajo, se ajo e ka ilaçet tërë jetën si kjo punë. Por familja... Ajo ilaçet i le nuk i pi. I pi një, dy, një javë, do të jam mirë dhe nuk i pi me, ka të ronë. Por familja e saj, nëna, babai, motra, vëllezër, ça ka, a i po jo... S'ka që të në dhe lere dhe të gjithë të gjithë Po, po, le të gjithë, nuk po ngacmoj. Po, dhe ku do vej kjo, po, të Ti kërkon të ribashkohesh sërish me ish nusen. Unë të të për atë të fëmijëve dhe mund të bashkohem. Dhe sot ishim që kam që dokumenta ishim pas, pa po si mi, që ishim që ki gjithë sot. jam i sigurt. Luan, ti e ke takuar sot, çfarë çfarë i ke thënë sot? Ja ke kërkuar ribashkimin? I kam thënë se e mund të mos ke stres me. Se nuk ka stres me me ty. Në rregull, dhe se dokumentet do t'i falë, dhe se kemi frikë, dokumentet po. Nuk do i pris të ndavës. Thjesht do marr dokumentet për fëmijët. Pra, ajo ta ka thënë qartë që unë nuk bashkohem më me ty, por nuk do bëj divorc për shkak të dokumentave, për në shtetin grek ku jetoni. Po. Por çfarë ke menduar ti Luan? Po të po, po mendojmë tash mos e bëhet më mirë tani, mos e mos e kjo ka vetë problemin e lacë me sëmundjet, mos e kalon për 3-4 muaj, një vit. Po mendoj se s'kam çfarë bëjnë në të mirë. Por vajza, vajza që qëndron pranë nënës, ajo çfarë tregon? Se vajza mund të tregojë më shumë. Vajza më thotë, më lëre qetë mamë dhe të mos e qetë qetësot. Nuk po bëj si babi tash. Lëre të bëj çfarë duhet të shikon jetën e vet. Po si të shikojmë jetën e vet, ne jemi të katër të jemi në familje dhe çfarë jetë të shkojë. Ajo nuk e kupton që kjo ka dy fëmijë. I dashur Luan, unë e kuptoj që ti nuk e pranon ndarjen, por nëse ajo e, e ka vendosur që s'do të rikthehet më tek ty, ndoshta duhet ta pranosh dhe ti ndarjen. Po në rregull, si jo se kërkon me kushte ndarjen dhe s'kam të bëj. Ne si po them e bëj muhabet që fillim që ndarjen nuk do bëjmë, thjesht po marr dokumentet të fëmijët. Se kemi këtë. A se asfalti që kam që asfaltizor puna, që bëj pasimin gjatë, se asfalti në, në puna sa të kam, se ajo punon, që më siguron punë. Por pse ju nuk punoni për shkak të sëmundjes që keni? Jo, jo. E qartë. Kam në vit, kam në vit sëmundje. Për shkak të sëmundjes së veshkave. Ti më the pak më parë që gruaja është sëmurur, ka shfaqur shenja të problemit të shëndetit mendor më përpara dhe është kuruar. Por çfarë ndodhi? Si u sëmur? Se kur je martuar besoj ajo s'ka pasur probleme. Jo, s'kemi ndodhur sëmurur. Në vjet në muaj shkurt, ka qenë fundi i shkurtit. Dhe unë bëja bëra ca gabime të vogla. Kur themi bëre ca gabime të vogla, çfarë konkretisht? Po, lozja, lozja kështu, letra të me, me lek, lozja ca. Bixhoz. Probleme me me ilaç. Bixhoz. E. Dhe dhe preva direkt. Po lozja 3-4 muaj dhe dhe preva direkt. Tash nuk dua bëj më këtë. Po i falë. Në rregull, në rregull. Kjo na kishte vë planin, kishte vë planin me të botit. Që e kishit siguru, kjo që do ikë. Dhe ai kishte e kishte thënë që do vitë të martë dhe nuk erdhi. Ajo kaloi një dramë shumë të madhe. Në shtëpi me theu të gjitha, të erdhi komplet, nuk la gjë shtëpi, i prishi dollapet të gjitha, bëri shumë gjëra të mira. Urinonte sipas qejfit si kuptonte. Bëri shumë gabime të mëdha. Jo, këto nuk janë gabime, Luan. Unë po të flas shumë sinqerisht, po të flas si motër. Po, po. Kur njerëzit kanë probleme të shëndetit mendor, çfarëdo lloj veprimi që bëjnë, e bëjnë në mënyrë të pavetëdijshme dhe nuk këto nuk quhen gabime. Këta njerëz kanë nevojë që t'i çosh te doktori dhe t'i ndihmosh. Gabime quhen ato që ti i ndërgjegjshëm me mend në kokë shkoje dhe lozje bixhoz. Ky quhet gabim. E po, e kuptoj që më quhet gabim, e po fali, thash, të kërkoj falje atë që kam bërë gabim, ka bërë gabim në rregull, dhe jo sikur i zgjodhën muhabetin. Tani ajo që u bëri gjithë gjithë këtë tragjedi tani, e ngelet fiksim tek mua tani. I kam marrë marrë fiksime tani shumë. Fiksime për çfarë ka ajo sot tek ty? Më ke prishur lek, më ke prishur të, më ke bërë të. Ne sigurisht janë muhabet në fillim, po ikën dhe më kalu, ka një vit dhe që ka kalu. E qartë, por është e dhimbshme që bashkëshorti nuk punon, punon vetëm gruaja dhe burri loz bixhoz, është e pakon e pakonceptueshme. E kuptoj, e e e tash se e kuptova falje. E ka shumë të drejtë. Nuk e humbas. E qartë, por ndonjëherë faljet nuk i shërojnë plagët e shpirtit. E ke menduar që E kuptoj. e ke jo, a e ke menduar që ky gabim i jot i lojrave të bixhozit shkatërroi familjen tënde, e bëri atë që të të dashuronte një tjetër dhe të largohesh nga ty? Po, po. Është e vërtetë. I dashur Luan, më lejon të të pyes si e njohur ti me gruan tënde përpara 21 viteve? Keni qenë të rinj, besoj. Me lajm, me lajm syri. Ju nga cili vend i Shqipërisë jeni? Unë jam në Berat. Por zonja? Ajo është në Elbasan. Ju u njohët me lajmësi dhe ti sa vjeç ishe në atë kohë? Unë isha 23, ajo ishte 22. Si ka qenë jetesa juaj në Berat? Shumë mirë ka qenë. Kur Pa problem. Kur themi shumë mirë, çfarë duhet të kuptojmë? Jo, jetoshim tamam, nuk kishim probleme të pati gjë, si betë shumë mirë. Ju sa vite jetuat në Shqipëri dhe kur emigruat drejt Greqisë? Në Shqipëri në e teta, unë një vit deta se jesh, vitin e dytë u martova, jashtë mund deta Shqipëri dhe mora më Greqi. Por jetën e pas e qartë, jetën e pas keni bërë në Greqi, jetën tuaj bashkëshortore. Ë ndryshoi diçka në emigracion mes teje dhe asaj? Si e po? Jeta në emigracion ju solli ndryshime në raportin bashkëshortor? Shumë ndryshoi, shumë mirë bërë për pati gjera. Do të të po të punë tani, për të 2-3 vjet tani unë vetë që ka, si si u smura unë, të bëj pastaj u varë shumë tani. Ju çfarë mendoni, pse ndodhi kjo ndarje mes teje dhe asaj? Është problem shëndeti i saj mendor apo problemi jeni ju? Dhe flasim hapur, sinqerisht Luan. Atë po mendoj tani, se nuk e di ato të vërtetë, të di, se ka dhe ajo dhe unë ka problem. Jemi të dy fajtorë. Dhe fëmijët e ti që jemi të dy fajtorë. Dhe unë dhe ajo. Ajo, faktikisht ajo nuk e pranon të vetën, po më jep të gjitha mua. Atë është shumë që ke vështirë tani se edhe nuk e kuptoj. Por fëmijët e pranojnë bashkimin tuaj apo thonë që më mirë të ndarë? Fëmijët thonë më mirë të ndarë dhe si thoni e njëri një pas tjetër, në të vetën. Që do të thotë... Nuk dure, nuk dure në çdo të shusi që kanë ju. Edhe kanë të drejtë. Edhe me një gjetë vogël, nuk bën dot një muhabet të sqarohesh. Se ajo xhepet shumë kollaj, është shumë e vrikë. Për një gjetë vogël ajo më thes, edhe më thes kollaj. Nuk, nuk mundesh të flasësh për. Luan, ë, ndoshta ajo femër sot, unë nuk dua ta paragjykoj. Ë, nuk mund të them të tradhtoj, nuk të tradhtoj se s'merrem fare me këtë pjesë. A, as, as nuk e paragjykoj, nuk e them edhe unë se më ka pesë gjëra të tjera, pa nuk e hedh poshtë. Unë mendoj, unë mendoj mbasi e rregullojmë, që të jem pas me fëmijët. E qartë se ti e përjeton ndarjen dhe humbjen e, e familjes dhe është është e kuptueshme kjo gjë, por i dashur Luan, një grua pas 21 viteve martesë, më saktë pas 19 viteve, se 21 keni në total, ajo para 3 viteve filluan problemet. Një grua t'i thoj stop 19 viteve martesë, të ndaj babain e fëmijëve, duhet të ketë një arsye shumë të fortë. Po. Unë nuk dua të të paragjykoj as ty, por nga kjo që po dëgjoj, ndoshta shkaktari ke qenë ti i dashur Luan, që gjërat mbërritën deri këtu. Po, në rregull, në rregull, po marr. Po marr. Dhe Në në të them se tani do se tani u goditëm më shumë ajo me pasur se mu dhe unë u merri pa pritur se nuk e besoj dhe sot nuk e besoj që që, që u lidh me tjetër. Jeta vazhdon Luan. Se kisha shumë respekt për atë. E qartë, ti e ke dashur, e ke respektuar dhe ajo të ka dashur, të ka respektuar, por varësia jote, varësia jote ndaj bixhozit e ka bërë që ajo të humbasi ndjenjat për ty. E vërtetë është. A e kupton tani çfarë të ka bërë bixhozi? Të ka shkatërruar. Do mundohem të flas me nënën e fëmijëve të tu, i dashur Luan, por ndoshta mund të jetë shumë vonë dhe ajo ka nisur një tjetër marrëdhënie, ka humbur ndjenja dhe po humbi dashuria, ç'kuptim ka të rrini bashkë? Nuk më kujdes tash se me të tjetrin me humbi marrëdhënie, tani nuk ka asgjë tani, është vetëm fare. Hajde pas me të tjetrin e që të futet marrëdhënie. Ti vazhdo ta dashurosh? Unë vazhdoj akoma. E dashuron se je fajtor apo e dashuron se e do? Dhe dhe fajtor kam qenë e, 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 kam thënë se kam qenë unë fajtor. Nuk e jetë fajtor. Po pra du të dua dhe së të fare të punë të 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 Si bëj gjë tjetër. Në gjithë këtë histori që u ka ndodhur në familje, djali dhe vajza të mbështesin ty apo nënën e tyre? tezë, as mua, as ne. Ajo vajzat, kalamajt më thojnë mami të ndani të dy, e si jam më mirë. Unë në një që ka jam dhe sëmurë, në jam shumë i goditur, nuk po duket bëhë shumë e thjeshtë për bërë. E qartë, e qartë, e kuptoj situatën tuaj, por Vëzë më ka të gabime, pranoj ka dhe e pas, dhe bëj falje. Asa ti kanë ngelur po tash, kjo pasi se u bëj për ditë. Se ajo godit më shumë shumë godit se si ka vdekur një motër. E djallis ka qenë motër si të gjithë. Dhe gjatë për mori shumë godit të madhe. I dashur Luan, unë jam unë jam shumë transparente dhe flas shumë hapur. Unë jam vetë grua, jam vetë nënë. Ë të kesh një burrë që e do, ë e respekton, ai sëmuret me dializë, që dializa ti duhet të jesh një herë në 3 ditë në spital. Po. Ai nuk punon, ti punon, sakrifikon, të mbash fëmijët, të mbash burrin dhe mbi të gjitha burri të shkojë të lozi bixhoz, për çfarë e do atë burr? Më mirë ndaje. Ajo ka marrë këtë vendim sepse ti e ke lënduar, me sa kuptoj unë, e ke lënduar thellë në zemër. Po, po, vërtet. Dhe unë i them atë, më po them, ato që proces dhe, dhe e ta zë hapë, ato që bere dhe e bere dhe e Kërkon falje dhe më the, nuk ka problem. Këto një muaj, I kam mbrapa këtë gjëra. këto një muaj ti ku jeton? Te vllai, ta te Brazil. Dhe si është jeta jote në këto ditët e tua? Shumë e vështirë. Shumë e vështirë është. Pra, ti jeton te vllai, nuk punon dot, merr vetëm një pension aty në në Greqi, 500 euro dhe kërkon të rikthehesh te gruaja. Më mirë të rikthehem te gruaja, tash dhe gruaja të rikthehem. Dhe edhe ato tjera që paguaj, të ndihmoj shumë gruaja, lajm dhe ujë dhe dritat dhe korrent, edhe korrent çapa ato të gjitha. Të shpresoj, derisa derisa të rritë të vit. Të vej të vend vetë, të shkoj vend vetë larg, pastaj të të bëj larg dhe të gjithë të të në të Vetëm për fëmijët të tash. Po ata që u bënë dhe mbrapa. Në rregull, dhe pastaj të nesër, do ndë shumë u bëtë gjatë ditës. Qa shkoj dhe tani, s'do se nesër, do se pas nesër, shumë gjëra. Por me njerëzit e ish gruas ke folur me kunatin, kunatën, çfarë ke? Po, fol, edhe më thonë le të qetësoj, le të shikojmë atë ku ti po sjell më vetë. Ku ti bëhet më mirë, s'kemi çfarë bëjmë. Por ndoshta do t'i japësh pak kohë që ajo të reflektojë. I jap në një vit, dhe dy vit, dhe tre vit, nuk e ka problem. Nuk e bezdis fare, nuk e detyroj. Dhe gjithmonë ka vetëm ditë keq mirë, pres sa të duash. Nuk të bezdis, për asnjë gjë. Ajo thot më mëri larg, mos të shoh fare. Tash në Agrinja, tash një plan nga tash, të s'ka ku vete. Ju jetoni në Agrinjo, edhe ajo në Agrinjo dhe ti në Agrinjo, jeni afër me njëri tjetrin. Po, po. Shkëmbeni çdo ditë në qytet, besoj. Se shkëmben, se se po, qyteti vogël është. Dhe- Kena vete, janë ato rrugë që të kalosh. Dhe si reagon Nuk them dot më gjithmonë nik në në atë ambulant, të ndjekë, po vajta ndjekë se të vetët specialistët në dy orë, s'ka po gjithë. Të e rrugë të largët. Por vajza që është 19 vjeç më e madhe, kujdeset për ty të paktën? Kujdeset shumë, shumë. Kujdeset shumë, dhe gjithmonë më merr telefon, çdo gjë të Por at, si vajza dhe djali rrinë me nënën e tyre. Po. Ti je përpjekur ta takosh bashkëshorten në qytet aty në Agrinjo, por ajo refuzon që të flasi me ty. Shumë të takohet e para, nuk më flisë. Ne më dam tash, nuk kam me të vetë me debat me seni. Dam thjesht, me mirë, me mirë kuptim. Jo se mos të flasim një si të flasim për prit. Ne të them si vëllezër motra të dy tash, se kemi fëmijë, nuk do të bëjmë debat. Se ca kohë filloi të fillon debat. Nuk flisë fare më bëri dhe blog në Facebook. Nëse të gjithë mos ta bezdisje. Se ne pushet pyesje për fëmijët ajo s'më pranon. Ne vajzën do të s'ke me mua. Po, se vajza është e rritur, e qartë, logjikisht ajo. Ka të drejtë. Po, mirë, Merr po, vajzën. po, Na jes ma ngre telefonin vajzën, edhe të ma ty të pështi kjo fjalë. Nuk të thash për të jetë. Të shqetësoja. Vetë po frit. Atëherë më bërë bllok fare. Nuk mirë e lidhje fare. Por pastaj si të zhbllokoj? Si? Si të zhbllokoj nga telefoni dhe komunikove me të? Po kërkoj kështu të dalë i them në dokument, dalë të dy pasën të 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 tjerë të dy. Vetëm atëherë flas. Kur ke kur Kur them në dokument, kur them në dokument që na duhet. Kur ka nevojë për dokumenta, e qartë se nuk të flet për çështje të tjera. Por djali që është më i vogël, ai çfarë të thotë? Djali i ri do të vënë nuk flet fare as. Është është tipi atij që është shumë i mbyllur. Nuk ka si hapur. E rri në kompjuter gjithmonë. Nuk del jashtë, s'do e thirrë. Dhe çfarë të ka thënë për raportin mes teje dhe nënës së tij? Ashtu pra, thotë ajo ka nevojë të çojë te psikologu tash. I dashur Luan, dua, dua të të pyes dhe një herë dhe mu trego i sinqert. Ajo nuk do të rikthehet te ty se dashuron një tjetër, apo nuk do të rikthehet te ty sepse i ka humbur dashuria dhe besimi? E ku më i ka humbur dhe se e them të më ka humbur dashuria dhe besimi. E qartë. Nuk kam ndjenja me për ty. Kam nevojë, thaj, se jam çuka re dhe në supravisa. Kam nevojë dhe ti nuk mund, ti ke 7 vjet me mua. Unë tash në kam në problem të se jam në ilaç. Më ndodhi tash, Allah Zoti, tash, se i qa vetë. Pse? E? Problemi qëndron që ti në këto 7 vite që je i sëmur, ajo nuk do të ketë një partner të sëmur. Jo, nuk mund të të presë një marrëdhënie pas të dy. Nuk mund se ato dunet. A, e qartë. Ka probleme të ilaç. Për shkak të medikamenteve, për shkak të medikamenteve që ti merr, nuk arrin dot të kryesh marrëdhënie seksuale, e qartë. Po, po. Ke të drejtë tash, nuk është të drejtë. Se moment unë e vikoset se më eri pa pritë. U mërzita që të rashë të pak, u mërzita. Prandaj, pa pas 2-3 ditës, e kuptova që të ra nga piti pora të kejtë. Dhe ja tha që kërkoj të provoj fale prapë për të tash. Po se ke nevojë, tash unë merret në vej këtu, tash të gjithë një shtëpi tjetër, tash të rrimë të bashkë, unë rri me fëmijë. Shumë e qartë. Ke nevojë tash të jetë dhe të vërtetë. Se kemi fëmijë edhe kështu vetë të vërtetë. Jo më thashë mua tash të nxjerrë me ai është larg nga Aleksandru, tjetër punë. Pra, Po si ti ke marrë? E qartë. Si ke marrë nga një Luan, nda... Ai je si tash në rrugë, tash në Amerikë të vjetër. Si me nxjerrë këto probleme kështu? Luan, ndarja ka ardhur se ka mbaruar intimiteti mes teje dhe asaj. E, po. Por unë nuk jam e duhura për të të dhënë këshilla, por ndoshta me një psikologe duhet të flisje për të marrë disa leksione, çfarë ndodh në të tilla situata se nuk je i pari mashkull. E çova te psikologu. Pagua 800 euro te psikologu. Jo, nuk po të them për këtë gjë. Ti duhet të marrësh këshilla. Çfarë duhet të bëj një çift në situata të tilla? Nuk je i pari mashkull që ke probleme të tilla me marrëdhënie seksuale në intimitet, që nuk mundesh dot për shkak të numrit të lartë të medikamenteve që merr. Ka plot burra të cilët në një moshë shumë të re, fatkeqësisht mbaron intimiteti dhe marrëdhënia seksuale e tyre. Duhet E pranova dhe unë dhe i thash, e pranova dhe unë. Se pa të e ka në zëtë në pjesë e për para, dhe të të mua vetë. Sepse ka rrugë, ka rrugë, ka zgjidhje, një grua që e do burrin e saj, ashtu siç është, por gjithsesi nevojat biologjike që mund të realizohen, ka plot forma që nuk quhet tradhti dhe një psikologe mund t'i japi këto gjëra. Unë nuk jam e duhura, prandaj duhet të këshilloheshit, të dy të shkonit në një psikolog. Si ta them, se nuk e marr dot atë te një psikolog, të ta si. Ajo ofendohet për çdo jetë. S'ke me më, nuk jam unë as më një. Nuk e pranon këtë gjë. Them më nuk mund ta bëj dot, ta çoj si në psikolog, që ta shikoj se ku është problemi. Dhe ajo dhe unë bashkë. Por gjithsesi unë e kuptoj, ti si një burrë je lënduar kur ajo të ka thënë që do gjej një partner tjetër. Më lëndoi shumë, më goditi shumë se më erdhi papritur. Nuk e besoja të bëhet se gjithë fisi im komplet ishte Ishte respekt shumë shumë për atë. Ishte nuse e veçantë. Ku them të kuna dinja ka shumë respekt për atë. Ajo ishte femër që fliste. Të gjithëve. Por në momentin që në momentin që ndodhi kjo situatë, çfarë zgjidhje i dhe ti? Çfarë i the gruas? Kur ajo tha kam nevoja biologjike dhe duhet të gjej një tjetër partner, ti çfarë zgjidhje i dhe si burri i saj? Do të vazhdoj, do të vazhdosh. Pra ti re dakord që ajo të gjente një partner tjetër? Po, dhe bjerë aty këtu, tash, ne i gjejmë një shtëpi tjetër dhe një të dytë, tash, unë rrimë fëmijët. Ajo më thotë mua është larg. Dhe prapë unë e thash, unë prapë të jam të dua, nuk të e poshtë. Po do të bësh shumë kujdes se gjërat janë bërë se nuk janë sa nuk se këto janë nuk janë të vërteta, se janë gënjeshtra. Sa i boti i boti ke nxora unë, se mua i mora i bëra Facebook falso, i mora adresën, e mora vetë, i fola, ai tha unë jam me dy fëmijë, tha, jam i martuar, tha. Ajo më goditi mua, tha, s'më lera. Nuk jam bërë këto gjëra. Unë po unë e parë mas të jam, unë pa unë tani puta, si orë. Ata trosbo. I tha sa që bëj kujdes, se po të mashtron tjetër tash. Ajo e më fiksoi e dua se ta si të ajo në zemër të ka shumë ndjenja për atë. Apo të tros. I dashur Luan, nëse unë do arrij të flas me zonjën tuaj, kush është mesazhi që dëshiron që unë t'i përcjell? Të mundohemi të mos e rregullojmë, shikon ajo jetë mos të mërzitet, të kalojë mirë. Por nëse kjo gjë do rregullohet, ta uroj me zemër, ti je i gatshëm të pranosh që ajo të ketë dhe një partner të dytë. Është çikë e vështirë shumë ajo për të tekit, po prapë se s'kam të edhe mund ta pranoj. Vetëm të më rri me rri me fëmijët, më pranoj me fëmijët. Është e dhimbshme, sinqerisht, dhe më fal që të pyes, të lëndoj dhe ty, Jo, Luan. vjen vjen shumë keq, unë po t'i nxjerr të gjitha. Po, Mirë, i dashur Luan, do se mbet janë gjëra delikate, po nuk janë gjëra qesharake. Jo, jo, pa dyshim, janë probleme madhore, po shkatërrohet një familje dhe e kuptoj këtë pjesë. Gjithsesi, ne do mbetemi të dy bashkë në kontakt. Të uroj më të mirat, të uroj shërim të shpejtë dhe të uroj më të mirat në jetë. Ndoshta nuk jam e duhura dhe kur përballem me të tilla probleme, nuk di çfarë të komentoj dhe çfarë këshille të jap. Ndaj i thash Luanit që duhet të shkon në një psikolog për të folur dhe për të gjetur një rrugë të ndërmjetme. Në fakt është e rëndë, e e, e dhimbshme që një bashkëshort përpos fajeve të tjera që Luani kishte bërë, Ishte i gatshëm ta pranonte që ajo t'i hapte derën e shtëpisë, ai të ishte bashkëshorti i saj, të jetonte me të dhe me fëmijët dhe ta lejonte të kishte edhe një partner tjetër për të plotësuar nevojat e saj biologjike. Çdokush mund të paragjykojë, çdokush mund të shajë dhe të ofendojë poshtë këtij live-i. Do t'ju lutesha shumë të gjithëve, të gjithëve që e keni dëgjuar këtë histori, mos bëni komente negative apo të shani për fatkeqësirat e të tjerëve. Çdokush ka problemet e veta, çdokush ka hallet e veta, çdokush e di se ku i dhemb zemra dhe ku e ka plagën. Nëse kemi mundësi t'i mbështesim këta njerëz dhe t'u themi stop kur ata gabojnë dhe t'u drejtojmë gishtin për t'ju thënë që ju jeni fajtorë dhe ju duhet të reflektoni dhe ju duhet të ndryshoni, ne i ndihmojmë, por nuk është e nevojshme të përdorim fjalë të tjera dhe t'i bëjmë këta njerëz të vuajnë akoma më shumë. Gjithsesi, Luani i pranoi të gjitha gabimet që kishte bërë me bashkëshorten. Ai tregoi që kishte luajtur bixhoz dhe kishte humbur para dhe ndoshta ky ishte edhe shkaku i parë i konflikteve në familjen e tyre. Por ai e tha haptazi dhe mori guximin të tregonte pse ndodhi divorci. Gjithsesi, unë dua t'i uroj më të mirat Luanit, i uroj shëndet dhe jetë, uroj që gruaja e tij ndoshta ka nevojë për kohë, do qetësi dhe më pas të reflektojë, uroj të reflektojë dhe reflektimi i saj të jetë i duhuri edhe për të, për jetën e saj, por edhe për Luanin. Kështu që i premtova që do bëj të pamundurën për të folur me. gruan e tij, gjithnjë për të diskutuar si një grua me një grua, por jo për të ndikuar në jetën e saj, sepse e them, e kam thënë dhe do ta them që nuk jam askushi të ndikoj në jetën e askujt. Gjithsesi unë falenderoj të gjithëve ju që qëndruat me mua deri në fund të këtij live-i. Nëse dhe ju keni një histori për të denoncuar, keni një eksperiencë të bukur për të ndarë, doni të motivoni të tjerët, jeni të lutur të gjithë të më kontaktoni në numrin tim të telefonit 069 99 55 698 që ndodhet poshtë ekranit tuaj, por mund të më dërgoni mesazhe edhe në rrjetet e mia sociale, në Instagram dhe në Facebook me emrin Odeta Dume Mandro dhe këto janë faqet e mia zyrtare. Ndërsa këtu lart tek fotoja ime mund të klikoni dhe të abonoheni, të bëheni pjesë e kanalit tim zyrtar në YouTube, ku tashmë e kam kthyer traditë çdo paradite, ora 10 jam live me këto histori njerëzore me shqiptarë që ndodhen brenda dhe jashtë kufinjve të Shqipërisë. Faleminderit miq dhe takohemi sërish nesër live ora 10 me një tjetër histori. Mirupafshim.